Sot mbushet një vit nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit që shkaktoi 51 viktima dhe qindra të plagosur, mira familje në pritje të shtëpive të reja. Familjarat që unë bën të anëfërmit nga tërmeti kujtojnë viktimat e tragjedisë, vendosen lule në vendet ku një vit më parë u nxorën trupat e pajetë. Ministri Rama në Abu Dhabi vendos financimin e 2000 apartamenteve të reja. Në Tiranë Basha dhe Meta e akuzojnë se po zvarrit rindërtimin. Mësimi alternuar do të vendoset nga vetë shkollat vetëm nëse do të ketë probleme me koronavirusin, prindër dhe nxënës pro dhe kundër orëve në distancë. Ora 19, mirë mbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shkojmë tani me radhë. Si sot, një vit më parë, Shqipëria përjetoi një nga ngjarjet e saj më tragjike. Tërmeti i fuqishëm me magnitud 6.4, sipas shkallës së Richter, goditi Durrësin, Tiranën, Krujën, Laçin, duke lënë pas 51 të vdekur dhe qindra të plagosur. Mira, shtëpi, pallate dhe objekte biznesi u rrafshuan ose u dëmtuan rënd. Tërmeti u pasua nga mbledhja e fondeve përmes konferencës së donatorëve dhe nisjes së aksionit më të madh të rindërtimit që ende vijon. Ishte ora 3:54 e mëngjesit të 26 nëntorit të vitit 2019, kur një tërmet me magnitud 6.4 i shkallës Richter goditi vendin. Lëkundja sismike me epiqendër në gjirin e lalëzit zjati 50 sekonda, ndërsa shënoi një nga tragjedit më të mëdha në vend. 51 persona humbën jetën dhe mbi 900 të tjerë mbetën të plagosur. Pallate, shtëpi, shkolla të shembura, makina policie dhe ushtrie, forca të shumta zjarfikse dhe njerëz që kërkonin ndihmë. Ishte tabloja e asaj tragjedie. Orët e para të mëngjesit të asaj dite ishin kaotike. Shumë qytetarë mbetën të bllokuar nën rënoja, duke luftuar mes jetës dhe vdekjes. Ndërkohë, të tjerë vraponin në kërkim të afërmve të tyre, me të cilët kishin humbur kontaktet. Zonat më të prekura nga tërmeti ishin qarku i Durrësit, Lezhës dhe Tiranës, aty ku përveç banesave të rrëzuara u shënuan dhe viktimat. Pasojat më të mëdha ishin në Durrës dhe Thuman. Shumë shtete u solidarizuan me Shqipërinë duke dërguar ekipe të kërkim shpëtimit për nxjerrjen e trupave të mbetur nën rënoja. Kosova ishte e para që dërgoi trupat e saj, ndërsa ndihma nuk vonoi as nga Italia, Greqia, Turqia, Franca dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mira familje mbetën në qiell të hapur, ndërsa u strehuan në çadra dhe hotele, pronarët e të cilave hapën dyert e bizneseve në atë ditë tragjedie. Gjithashtu shprehim edhe gatishmërinë tonë. Ndërkohë shumë familje të tjera u strehuan në Kosovë, aty ku shumë kosovar hapën dyert e shtëpive të tyre. Referuar situatës të vështirë, qeveria shqiptare dhe Bashkimi Evropian organizuan konferencën e donatorëve. Aty morën pjesë 48 shtete dhe Shqipëria arritë të merrte 1 miliard e 150 milion euro për procesin e rindërtimit. Plani ky më i madh në vend i ndërmarrë në fushën e rindërtimit. Sot, një vit më pas, 16 persona janë vënë nën akuzë nga Prokuroria e Durrësit për ndërtesat e rrëzuara, ku humbën jetën 23 persona, kurse ajo e Krujës është në mbyllje të hetimeve, ndërsa mësohet se akuzohen 10 zyrtarë të bashkisë. Por sot, kur ka kaluar një vit, plagët ende nuk janë shuar. Pasi gjurmët e tërmetit tragjik vazhdojnë të jenë në mendjen e gjithkujt, ndonëse shumë prej banorve janë rikthyer në banesat e tyre, apo shumë të tjerë kanë filluar një jetë të re, në banesat me qera të cilat po paguhen nga qeveria. Familjarët kanë kujtuar sot të afërmit e tyre që humbën jetën tragjikisht në rënojat e shkaktuara nga tërmeti. Ata kanë vendosur lule në vendet ku një vit më parë u nxorën trupat e pajetë. Një vit pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, familjarët e viktimave që humbën jetën nga lëkundjet sismike kanë zhvilluar homazhe. Familja Lala, e cila humbi 8 antarë të saj, ku më të vegjlit ishin dy binjakët 2-vjeçar, Dionisa dhe Enisi, u përkujtua paraditën e kësaj të enteje, nga të afërmit.
Blerim Lala, një nga djemët e familjes, tregon me slotër se ky vit ka qenë i vështirë për të e familjen. Jam vëllezrit e mi, kam pas shpinë, niprit. Juve, ku ndodheshe, ku ndodheshe? Ndodheshe në Itali. Si e përjetuat njoftimin? Njoftimin? Si më shpakeqë. Më ka marrë dhau. Si ka qenë ky vit për familjen Lala, si i gjenë? Viti trisht. Viti trisht. Speriam, inshallah, mundohemi të harrojmë, por nuk mund të harrojmë asnjëherë këtë s'ki vit. Kemi kujtime shumë të hidhura, për shembull, të vim këtu. Kujtojmë gjithë të fëmijëve, ku do të dalim? Do dalim të shohim shkollën e fëmijëve. Ram Lala, 17 vjeçar, i cili ishte dhe i vetmi që doli gjallë nga rënojat, sipas xhaxhait të tij, vazhdon të vuajë pasojat e tërmetit, ndonse është në gjendje të mirë shëndetësore. Nga gjëna shëndetësore shumë i po ka trauma, për shembull psikologjike ka. Nga gjithë shëndetësore është. Ka rrëfyer diçka për ngjarje, për natën që ne nuk e kemi ngacmuar asnjë, edhe ne si familja. Ka rrinë me mua në Itali, por nuk e kujtojmë atë çka ka jetuar aty brenda. Mundohemi mos ia përmendim asnjë. Edhe në Thuman u zhvilluan homazhe nga të afërmit e viktimave të tërmetit. E pikërisht në Thuman, një nga vendet më të goditura nga tërmeti një viti më parë, vetëm në këtë qytet humbën jetën 24 njerëz. Do të lidhemi tani drejt për së drejti me të dërguarin tonë Sido Barka. E Sido, përshëndetje. Çfarë janë të rrjet më të fundit nga sot në Thuman, një vit pas tërmetit? Në fakt, siç e theksove dhe ti Aleksander, ndodhemi në Thuman, në zonën ku ka nisur dhe kantieri i ndërtimit për banesat individuale, ku do të strehohen të gjitha ato banorët të cilët humbin banesat dhe jo vetëm, por edhe të afërmit e tyre nga tërmeti i cili goditi Shqipërinë me datën 26 nëntor të vitit 2019. Kujtojmë se ky tërmet në fakt preku kryesisht zonën e Durrësit, Thumanës, Krujës, Lezhës, Tiranës e të tjerë. Siç duken dhe nga pamjet, jemi në kantierin e ndërtimit të banesave individuale, ndërkohë që mbrapa nesh, në zonën mbrapa nesh ku ndodhen nga banesat individuale, është dhe zona ku pritën të ndërtohen dhe pallatet, por ende në këto momente nuk kanë nisur ndërtimi i tyre. Theksojmë se edhe për shkak të pandemisë kuptohet se të gjitha proceset ekonomike të vendit ashtu dhe ndërtimi kanë ngadalësuar hapat e punimeve. Kjo ka bërë që të shtyhet dha fati i ndërtimit të banesave tek zonat të cilat janë prekur nga shembja e tërmetit. Janë 51 viktima që janë shënuar nga tërmeti një vit më parë, 20 viktima, më të e përse 20 viktima në fakt janë shënuar në zonën e Thumanës. Prokuria Durrësit, që theksua dhe më lartë, ka nisur hetimet, të paktën ka mbyllur hetimet pas një viti, hetime është plota ku ka quar 16 zyrtar dhe ish zyrtar në ndjekje penale të cilat do të përballen me akuzat e ngritur nga organi akuzës në gjykatën e Durrësit, ku 4 prej tyre në fakt do të përballen me akuzën e vrasjes pa dashje. Ndërsa të tjerë do të përballen me akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikim të dokumentash sa i takon ndërtimeve pa leje. Prokuria Tiranës dhe ajo e Lezhës ende janë në hapat e ngadalta, nuk kanë mbyllur ende hetimet e tyre, ku pritën të çohen 10 zyrtarë të tjerë për hetim në lidhje me pasojat e tërmetit ku humbën jetën 51 qytetar. Faleminderit Sido Barkaj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Thumana. Jeta e banorve të goditur nga tërmeti ka ndryshuar ndjeshëm. Shumë prej tyre u detyruan të jetojnë në banesa me qira ose në ambientet e tjera në pritje të rindërtimit. Në Durrës janë 10 familje që tashmë kanë hyrë në shtëpitë e reja, ndërkohë që të tjerë presin ende rikonstruksionin e plot të pallateve. Ky është Ilirian Trëndafili, banor i qytetit të Durrësit. Iliriani, ashtu si qindra qytetarë të tjerë, u prek nga tërmeti 26 nëntorit, pasi apartamenti ku ai banonte në lagje numër 5 pësoi dëmtime të shumta. Por sot, një vit më pas, ai është rikthyer për të jetuar sërish në të njëjtën shtëpi, të cilën e ka rindërtuar pas marrjes së grantit prej 5 milion lekësh. Ne kemi qenë me qera. Kote funit, masi marrëm punimet, u strehum pranë familjes. Gruaja ime kaloi edhe vështirësitë e tërmetit, u rrëzun atko, dhe me thënë drejtën, kam përfunduar për spitalet. Mes vështirësive që ka kaluar gjatë kësaj periudhe, Ilirani vazhdon të kujtojë momentin e tërmetit tragjik. Pallati jonë u trondit aq shumë sa që nuk e di si jetojmë, si jemi gjallë. Dhe majti një kohë shumë e gjatë. Dhe ja në vërshësoj jetën, se unë jam e grutë paralizume, me zi kam zbrit poshtë. Por në ndryshim nga Iliriani, të shumë të janë banorët që vazhdojnë të jetojnë me banesa me qira. Dritan Prenga është larguar nga pallati ku jetonte në lagjen 17 të qytetit bregdetar, dhe prej një viti po jeton në zonën e Ishkënetës. Ai tregon se jetesa nuk është më e njëjtë, ndërsa shton se ka humbur shpresën tek autoritetet.
Nuk ka si shpje jote, sa do kudo, nëse ne edhe pa punësia tani është bërë e qike e lartë. Presim për shpjet, por deri tani vetëm me mashtrim, asë gjë tjetër. Tërmeti tragjik la pas fatkeqësi dhe histori njerëzore që nuk i ngjajnë njëra tjetrës. Këtu jemi në zonën e Yzberishtit, ku disa pallate janë shpallur të pabanueshme në dy katet e para, por të parezikshme në katet e sipërme. Kjo është shtëpia Ismail Kaçit, banesa e tij është dëmtuar rënë dhe ai nuk jeton më aty që nga 8 dhjetori i vitit të kaluar. Në fakt në çfarë kushtesh ndodhet kjo banesa juaj? Sa e dëmtuar do? Unë mua më kanë thënë ata që mos ashtu se ka dëmtime të rënda, mos merrem me qafë fëmijët e njerëzit. E kam thyer si magazin kështu se s'kam ku i shtëpi këto plaçket e këto, se ai ku jam unë beqëra ka të mobiluar. Familja Ismailit është vendosur një kat më lart në një banesë me qira. Ai ka përfituar bonusin nga shteti, por nuk ka asnjë premtim se kur do të nis rikonstruksioni i pallatit të tij. Bëram me qira, paguaj 250.000 lekë, marr nga shteti 180. Edhe këtu jemi të pasigurt për arsye se kjo po u prish, për shkak po ashtu nga kati par do dëmtohet fillimisht. Të gjitha familjet e prekura kanë një shqetësim të përbashkët, pasigurinë dhe paqartësinë se kur do të nisin jetën normale, aty ku e lanë pas 26 nëntorit 2019. Kryeministri Rama ka udhëtuar drejt Emirateve të Bashkuara Arabe, ku ka nënshkruar disa marrëveshje bashkëpunimi. Gjatë takimeve në Abu Dhabi, u ra dakord për financimin e ndërtimit të 2000 apartamenteve të reja në Durrës, si dhe për një program më të gjerë investimesh. Ditën kur Shqipëria u godit nga tërmeti 26 nëntorit, i një vit më parë, kryeministri Edi Rama e përcolli përmes një mesazhi në rrjetin e tij social. Se kishim provuar kur më parë diçka të tillë në jetën tonë. Në materialin filmik që risjell në kujtesë humbjet e jetëve njerëzore dhe shkatërimin që la pas goditja sismike, kryeqeverisë rendi të gjitha ngjarjet që pasuan tërmetin. Ndërhyrjen e ekipeve të ndihmës së shpejtë shqiptare dhe ato të huaja, strehimin e përkohshëm të banorëve të mbetur në shtëpi nëpër hotele, zhvillimin e konferencës së donatorëve dhe në mbyllje rindërtimin ende në proces. Kanë qenë ditët dhe netët më të çmendura të jetës time. Nuk mbaja mend më as datat pas 2 apo 3 ditësh. Për kujtimi tragjedisë një viti më parë gjetje Edi Rama në Abu Dhabi për të konkretizuar marrëveshjen me Emiratet e Bashkuara Arabe për ndërtimin e lagjes së re në Spital të Durrësit. Marrëveshjen e financimit dhe ndërtimit të 2000 apartamenteve të reja në Durrës, e cila jap rrugë më në fund kantierit në javët e ardhshme. Qeveria shqiptare do të financojë krejt infrastrukturën e lagjes së re në spital, ndërsa si përmarsi i mirë njohur i botës arabe, Muhammed El Alabar, ndërtu si disa prej ngrehinave më mbreslënse në lindjen e mesme, por jo vetëm, si për shembull Burj Khalifa, godina më e lartë e Dubajit, do të realizoj qoftë banesat e spitalës dhe qoftë banesat e reja që do të ndërtohen në vënd të pallateve të shëmbura në Durrës. Mbështetja financiare e vendeve arabe nuk do të jetë vetëm në procesin e rindërtimit. Ajo do të shkojë edhe më tej me investime kryesisht në turizëm, siç është premtuar nga kryeministri ndërtimi i portit të Durrësit. Por procesi i rindërtimit për opozitën shënon një tjetër moment dështimi të qeverisë Rama. Në një vjetorin e tërmetit, udhëheqësi demokrat Basha vizitoi një nga familjet e prekura duke vënë dukje mungesën e drejtësisë sipas tij, dhe si zvaritjen e punimeve për ngritjen e shtëpive të reja. Lideri opozitës Lulzim Basha në një vjetorin e tërmetit ka zgjedhur të takojë familjen e Bujarçukës në Thuman, i cili në 26 nëntorin e vitit kaluar humbi bashkëshorten dhe djalin. Bujari sot jeton në Tiranë, por shqetësimi i tij është se ende nuk ka drejtësi për Thumanën. Ratë me një sinistratorit, u shatër komplet. Më thirën, kemi një bashkia, do të dalish nga shpia, se tha ti tha shpjetër pa banushme. Pastaj, gjithë për mishera, gjithë për mishera, tha në prej një mujtë, tre mujtë, së bëa zë njështë. Edhe, ja ku jena, sot. Do të ishim pak në të kushtë, po të ishim të rëgu pak të kujdesim e to. Sot bashkë me ushlimet e mija për familjet e viktimave dhe me dëshirën për të dhënë forcë, gjdo kujtë, në emër të gjithë shqiptarëve, duhet shprej edhe njëherë indignatën që një vit më pas kemi shumë fjalë e pak punë, kemi premtime të pambajtura, kemi mijëra familje që gjenden në një
situatë shumë të vështirë pas tërmetit. Nga ana tjetër, në selinë e Partisë Demokratike, ish-deputetët e PD-s kanë publikuar ato që opozita i cilëson abuzime me procesin e rindërtimit. Për të promovuar vetëm klientët e saj, e oligarkët që kanë marrë tendera në këto 8 vite, qeveria i ka lënë vetëm 10% të pikëve në vlerësim për ndërtimin e godinave. Me sa duket, Edi Rama dhe Tit i kanë larë duart nga garancia e rindërtimit të objekteve. Edi Rama e harxhoi kohën e tij me llogari politike, duke shtyr qëllimisht për në mars, për para zgjedhjeve, ndërtimin e shkollave të reja dhe hyrjen në shtëpi të mbi 11.000 familjeve të pastreha. Si pas opozitës, një vit pas tërmetit është e qartë se qeveria ka dështuar me procesin e rindërtimit. Edhe presidenti Meta bëri thirrje për një angazhim më të madh në procesin e rindërtimit. Në mesazhin e tij, kreu i shtetit tërheqi vëmendjen për gjendjen e vështirë të familjeve në çadra, duke thënë se ato janë edhe më të rrezikuara nga koronavirusi. Në një vjetorin e tërmetit tragjik, presidenti Ilir Meta ka bërë apel që t'i kushtohet një vëmendje më e madhe të gjithë atyre që vijojnë të jenë ende në çadra, pasi edhe situata e pandemisë mund të ndikojë ndjeshëm në shëndetin e tyre. Dua të shpreh solidaritetin më thellë për gjithë ta banorët, cilët një pjesë e madhe e tyre vuajnë jo vetëm ende, mos zgjidhjen e çështjes jo vetëm të banimit, por edhe të ndihmës vazhdueshme. Dhe pjesë e tyre jetojnë ende në kushte mjaft vështira dhe dimri tashmë ka hyrë, por njëkohësisht edhe për shkak këtyre kushteve mund të jenë edhe më të rrezikuar për rënën e imunitetit dhe për prekjen e tyre nga COVID-19. Meta po ashtu ka kërkuar që të zgjidhen sa më parë problemet e të gjithë qytetarëve, si dhe të ndëshkojnë përgjegjësit për cilësinë e dobët të ndërtimeve. Sa më pak propagandë, sa më shumë punë, sa më shumë transparencë dhe njëkohësisht edhe ndëshkim për të gjithë ata, të cilët mbajnë përgjegjësinë për cilësinë e dobët të ndërtesave, të pronave, të banesave të cilat u dëmtuan dhe u shkatëruan një vit më parë. Një ndër zonat më të goditura nga tërmeti është qyteti i Shijakut, ku 30 pallate kolektive u klasifikuan për të shembur si të pariparueshëm. Gjithashtu banorët e Shijakut kanë qenë ndër të parët që përfituan parat në dorë për rindërtimin e banesave, të atyre para që u cilësuan si të riparueshme në fakt. Në lidhje direkte do të jemi tani me kryetarin e bashkisë së Shijakut, zotin Elton Arbana. Përshëndetje zoti Arbana, si po ecën në rindërtimi në Shijak? Më mbrëma, faleminderit për ftesën. Procesi i rindërtimit në qytetin e Shijakut po ecën përtej pritshmërive. Për të bërë një panoramë të përgjithshme, në qytetin e Shijakut janë demoluar 30 pallate dhe është bërë evadimi i mbetjeve për t'i hapur rrugë dhe rindërtimit të këtyre pallateve. Paralelisht me demolimin e këtyre pallateve që kanë patur nivelin e dëmit DS4, ka mbaruar rikonstruksioni i 27 pallateve, pra banesave kolektive në qytetin e Shijakut. Gjithashtu, po rindërtohen 567 banesa në qytetin e Shijakut, nga të cilat 100 prej tyre ne kemi bërë dhe dorëzimin e çelësave. Siç jemi zotuar, brenda dhjetorit të 2020-s, ne do të bëjmë të mundur që të gjithë banesat individuale që ka nisur në qytetin e Shijakut do të jenë të përfunduara. Gjithashtu, po rindërtohen dhe 6 objekte arsimore, 4 prej të cilave ne bëjmë dorëzimin brenda një jave dhe 2 objekte arsimore të tjera mbarojnë në muajin mars, jo për shkakun sepse ka patur ndonjë pengesë nga ana jonë, por për shkakun sepse këto 2 objekte të tjera financohen nga UNDP-ja dhe kanë një procedurë ndryshe nga ajo e qeverisë shqiptare. Cili është vlerësimi juaj me paratë që kanë marrë në dorë njerëzit për të rindërtuar shtëpitë e tyre? A i kanë shfrytzuar ato, a kanë qenë ato të mjaftueshme? Bashkia Shijakut me vendim të këshillit bashkiak ka bërë një mënyrë ndryshe përsa i takon rikonstruksionit të pallateve, duke i përdorur në mënyrë kolektive. Pra kanë qenë vetë banorët që kanë zgjedhur administratorët e pallateve, përderisa dhe jetesa është kolektive, kanë bërë të mundur që grantet e përfituara t'i përdorin në mënyrë kolektive, duke zgjedhur dhe firmën, duke kontraktuar dhe një firmë po vetë nga këto banorët, për të bërë riparimin në mënyrë kolektive, duke filluar tek
forcimi i pallateve tek ambientet e përbashkëta, hyrje për hyrje, fasada e këtyre pallateve, ulje depozitave nga taracat në një vend tjetër që mos të rrinë më në sipër këtyre pallateve dhe jemi në rezultatin që të 27 këto pallate kanë përfunduar në bashkinë Shijak. Dhe në fakt me sy të lirë në Shijak, zoti kryetar, më korrigjoni nëse jam gabim, nuk i kanë rezistuar tërmetit pallatet e ndërtuara para viteve 90, kurse vilat e ndërtuara mbas 90-s nga çmimet e Shijakut nuk kanë luajtur nga vendi, apo jo? Sigurisht dëmet më të mëdha kanë qenë në qytetin e Shijakut sepse aty janë ndodhur dhe këto banesat kolektive ose siç i quhen ndryshe pallatet për shkak dhe të moshës së tyre mbi 50 vjeçare, ndërsa objektet private ato 1 deri në 3 kate kanë patur një nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Faleminderit kryetari i Bashkisë së Shijakut Elton Arbana për këtë lidhje të drejtë për drejtë në edicionin qendror të lajmeve. Deputetët mbajtën një minutë heshtje në kuvend në shenjë nderimi për viktimat e tërmetit të 26 nëntorit. Gjatë seancës, përfaqësues të shumicës premtuan se të gjithë ata që humbën shtëpitë do të kenë banesat e tyre të reja. Parlamenti është rimbledhur në seancë plenare për herë të parë pas forcimit të masave kundër COVID-19, duke përkujtuar pasojat e tërmetit tragjik të 26 nëntorit të një viti më parë. Në shenjë ndihmë dhe respekti e dashurie për 51 qytetarët që humbën jetën nga tërmeti, ftoj kuvendin të mbajmë një minutë heshtje. Në emër të shumicës qeverisë, kryeparlamentari Ruçi premtoi se procesi i rindërtimit do të shkojë deri në fund pavarësisht situatës së vështirë të krijuar si pasojë pandemisë. Përpjekjet tona për rikthimin e qytetarëve në shtëpinë e tyre të rindërtuara apo të reja nuk u ndalën dhe nuk do ndalen as nga pandemia e COVID-19, e cila shpërtheu në kulmin e këtij tërmeti. Për pandeminë e koronavirusit, nga foltorja e parlamentit, ministja e shëndetësisë Manastër Liu u bëri thirrje qytetarëve të mos dëgjojnë akuzat e opozitës, pasi spitalet i kanë të gjitha kapacitetet. Mos dhejani vonë në spitale, mos dëgjoni ata që flasin e thonë që mjekët nuk shërbejnë, që nuk ka shtretër, nuk e bojnë për ju, e bojnë për hallin e pushtetit të tyre, kanë hallet e bizneseve të tyre, nuk janë kujdesur për ju atëherë kur ju dha mundësia dhe e lanë shëndetësinë në gërmadhë. Manastër Liu ka theksuar se një ditë më parë në Shqipëri ka mbritur edhe sasia e fundit prej 230.000 vaksina kundër gripit, ndërkohë që nga ana tjetër janë paguar tashmë 3.9 milion euro për vaksinën anti-Covid. Cili është bilanci më i fundit i luftës me pandeminë? 656 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, nërsa 10 pacientë kanë humbur jetën si pasojë e virusit. Gjatë 24 orëve të fundit, në vend janë kryer mbi 2100 testime. Rastet pozitive janë shënuar më së shumti në Tiranë, Lezhë, Gjirokastër, Kruj dhe Durrës. Aktualisht në 3 spitalet COVID trajtohen 469 pacientë, 15 në terapi intensive, 4 pacientë janë të intubuar. Ndryshojmë te Ministria e Arsimit Evis Kushi deklaroi se është pranuar kërkesa e Komitetit të Ekspertëve për mësimin e alternuar, duke filluar nga data 1 dhjetor. Klasa e parë deri në të pestën përfshirë edhe maturantët do të bëjnë mësim në shkolla, ndërsa klasat e tjera do të zhvillojnë mësimin të kombinuar në distancë dhe fizikisht. Ministria e Arsimit ka publikuar udhëzuesin mbi mënyrën se si do të aplikohet mësimi i kombinuar. Klasa e parë deri në të 5, si dhe matura, janë të përjashtuar nga ky vendim, pra do të vazhdojnë mësimin fizikisht në shkollë. Ndërsa klasat nga 6 në të 9, si dhe klasat e 10 dhe të 11 do të zhvillojnë mësimin në këtë mënyrë. Në javën tek, pra javën e parë dhe të 3 të muajt, 2 ditët e para të javës në mjediset e shkollës dhe 3 ditët e tjera të javës online. Dhe në javën çift, pra në javën e 2 dhe të 4, ditët këmbehen. Pra, 2 ditët e para të javës nxënësit janë online dhe 3 ditët e tjera të javës me prezencë fizike në shkollë. Sipas ministres Kushi, në rast se shkolla do të ketë numër të lartë infektimesh në stafet mësimore apo tek nxënësit, mund të aplikohet skenari ku vetëm klasat fillore dhe maturantët e zhvillojnë mësimin në shkollë, ndërsa klasat e tjera në distancë.
por alternativa për kalimin e mësimit vetëm online për ata që e preferojnë mbetet në fushi. Në rastet të veçanta, kur ka raporte mjekësore apo me kërkesë të prindit, nxënësit mund ta zhvillojnë mësimin tërësisht online. Ndërkohë, dhëzuesi i ministrisë përfshin edhe rastet kur situata epidemiologjike vlerësohet si më e rënduar, ku vetëm klasa e parë dhe e 12 do të zhvilloj procesin në mjediset e shkollës, ndërsa të gjitha vitet e tjera online. Por prindrit dhe nxënësit ndajnë mendime të ndryshme për mësimin e alternuar. Disa e shohin të domosdoshëm pranim fizike të fëmijëve në klasa, ndërsa të tjerë kërkojnë që procesi të zhvillohet në distancë. Vendimi për zhvillimin e mësimit të kombinuar mes prezencës në shkollë dhe procesit online nuk do të aplikohet në të gjitha shkollat. Si pas ekspertve të shëndetësisë, kjo metode alternimit të mësimit do të zbatohet vetëm nga shkollat të veçanta, në varësi të situatës epidemiologjike që ndodhen. Në institucionet të cilat nuk kanë nxënës apo mësues të prekur nga virusi, mësimi do të vazhdojë normalisht në bankat e shkollës. Çdo drejtori rajonale arsimore në bashkëpunim me njësinë e kujdesit shëndetësor vendor mund të marrin një vendimin për kalimin e mësimit në mënyrë alternative, pra online ose me prezencë fizike. Nuk është të thënë që do jetë unik për gjithë Shqipërinë, po do varet nga situata epidemiologjike. Përsa i përket procesit të alternuar, disa nxënës e mbështesin si skenar të mundshëm, edhe pse mësimi në distancë nuk ka rezultuar shumë efikas për ta. Do të ishte shumë mirë që të alternoj dy ditë shumë në javë në shkollë, sidomos për lanë të muzikës, sepse sado që mund të kapen online, nuk janë shumë të vështira për të mësuar. Mësimi online nuk është aq i qartë, të me thënë, sa mësimi që bëjmë shkollë. Më mirë të bëjmë 5 orë tamam në shkollë, si gjithë tjerët, sepse mësimi online nuk mund bëhet fare, të me thënë. Nga ana tjetër, edhe prindrit kanë qëndrime të ndryshme për këtë formë të procesit. Disa prej tyre janë skeptik që reduktimi i orëve të qëndrimit në klasa do të ulë edhe mundësinë për infektim. Koca e bëhet dhe morë arë shkurtuar, se rëmuj bëhet, si në gjesin drej kur dalin. Unë nuk janë fare që mësimit bëhet fizikisht, se s'ka nasë kushte, zyshat janë të tëra të smura, dhe fëmit përbëjë mësim me zëvëndësuse. Unë si prindë dhe që fëmit, jo di kombinuar. Në mi të apin fëmit në shkollë. Një ditë më parë, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, në emër të Komitetit të Ekspertëve, i rekomandoi Ministrisë së Arsimit që procesi të zhvillohet i alternuar me pranimin në klasa dhe mësimin në distancë, duke filluar nga 1 dhjetori. E premtja fundit e nëntorit, e njohur ndryshe dhe me fjalët anglisht si Black Friday, është kthyer tashmë në traditë edhe në Shqipëri. Globe ofron ulje të mëdha dhe të gjithë klientët mund të përfitojnë produktet me çmimet më të mira. Vetëm disa orë na ndajnë nga dita që të gjithë e presin, dita e uljeve të mëdha ose e njohur ndryshe si Black Friday. Në këtë ditë, Globe është siguruar që të gjithë klientëve t'ju ofrojë produktet më të mira, me çmimet më të lira në elektronik dhe elektroshtëpiake. Në rjetin e dyqaneve Globe, vetëm nesër, në datën 27 nëntor, do të vinë uljet për Black Friday, duke përfshirë të gjitha kategoritë e produkteve, si ato elektroshtëpiake edhe elektronik. Në sektorin elektronikës, do të veçojmë televizorin Philips, i cili është 43 polsh, 4K, dhe vetëm nesër do ta gjejmë nga 49.900 lekë vetëm për 35.900 lekë. Smartphone-ët janë kthyer në domosdoshmëri, ndaj për të gjithë ata që duan të kenë një të ri, Globe ofron ulit më të mëdha të vitit për markat më të njohura. Oferta do të kemi edhe në sektorin e celularëve. Këtu mund të veçojmë Galaxy A21-in, i cili nga 28.990 lekë do të shkojë 21.990 lekë. Të gjitha prodhimet e markave AEX, Samsung, Liber, Philips, Whirlpool, Indesit, Braun e shumë të tjera që ofrojnë një larshmëri modelesh, do të mund t'i gjeni me çmimet më të arsyeshme. Vetëm për Black Friday, në datën 27, do të gjejmë oferta dhe në sektorin e elektroshtëpiakeve. Mund të veçojmë larse tharse Whirlpool, e cila është 9 kg, 1400 euro, dhe do të vi me 53% ulje. Oferta do të gjejmë dhe në sektorin e pajisjeve inkaso, duke veçuar setin Zanusi, i cili nga 59.900 lek, do të jetë 35.000 lek. Rjetja i dyqaneve Globe mbetet lider në tregun e elektroshtëpiakeve dhe elektronikës. Ndaj për të bërë zgjedhje të zgjuara, mund të vizitoni Globe në Ring Center, Toptani Center, Lezhë, Fier, Vlorë, Elbasan, Saran dhe me dyqanin e ri në Durrës. Baruam me edicionin qendror të lajmeve edhe për sot, e njëjtë 26 nëntor, ju uroj një mbrëmje të këndshme.